Edhe pak. Mirëmbrëma demokratë dhe demokratë. Mirëmbrëma ju që qëndroni prej 317 ditësh në këtë rrugë që është kthyer në simbol qëndrese. Dhe në fakt nuk janë 317 ditë, por është që nga 2021-shi që tentohet të merret peng Shqipëria, të merret peng demokracia, të merret peng e ardhmja e banorëve të këtij vendi për interesat thjeshta dhe korruptive. Rama vidhte, u shkurtonte mundësinë njerëzve, kapte ekonomin, investimet, buxhetin, gjithçka dhe detyronte shqiptarët të largoheshin që këta hajdut ta marrin peng Shqipërinë dhe qeverisin këta. Largimet nuk janë asgjë tjetër përveç se keq qeverisje. Nëse një triu ja bllokon mundësinë për të qenë fermer në fshat, ja heq dhe ndihmën ekonomike, nuk ja lejon mjekët që të rrinë aty, nuk lejon shkollë për fëmijët e tij, si do rri ai në fshat? Nuk rrin askush. Po kjo është njerëzore ajo që i ka bërë Rama bujqësisë. Pastaj ankohemi për çmimet, janë rrjedhoi e keq qeverisjes. Shqipëria është një vend i cili mori një rrugë të begat gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike. A ju kujtohen projektet për Ullirin dhe Arrorët? Mos i harroni. Vetëm gjatë kohës qeverisë së Partisë Demokratike janë bërë investime serioze dhe ruajtëm çmimet, rritëm prodhimin dhe rritëm ekonominë e vendit. Mos harroni. Cilën rrugë ka bërë ky kryeministër? Hapni bilancet. Shikoni me sa e ndërton kilometrin, 4 kilometrin e rrugëve. Krahasojeni me Kosovën, mos shkoni në Kroaci, mos shkoni në Europë. Krahasojeni me Maqedoninë e Veriut. Këta nuk bëjnë investime, jo se kushtojnë shumë investimet, por se i bëjnë ato të voglat me aq shumë para, sa nuk u del as ky buxhet po ta kishin 10 fish. Pra kjo qeveri, e cila prej 11 vitesh, volli çdo gjë, bllokoi arsimin, rankohemi në vend fundit, bllokoi ekonominë, bllokoi investimet, bllokoi dhe drejtësinë, ju turr Partisë Demokratike, ju turr opozitës vendit vetëm e vetëm për të shkatruar një herë mirë për ta përmbysur sistemin tonë politik për ta kthyer në autokraci. Po kjo nuk ndodhi fal një njeriu, fal profesor doktor Sali Berishës, nuk ndodhi fal demokratëve që qëndruan përballë çdo presioni, vetëm e vetëm për mos e braktisur këtë vend. Dhe misioni jonë sot nuk është një mision politik dhe partijak, por është mision kombëtar. Ndaj jam krenar për secilin prej jush që jeni sot prezant këtu dhe ata 10 mijëra demokrat që na kanë ndjekur në çdo aksion politik, na kanë ndjekur në çdo fushat tonën duke sakrifikuar gjithçka për vendin e tyre dhe pastaj sigurisht për Partinë Demokratike e cila është e vetmja shpresë për Shqipërinë. Ku jemi sot? Sot jemi në një moment historik për vendin. Pse? Fal kësaj rezistence të gjithë atyre qytetarëve shqiptar patriot që e duan këtë vend. Ramës janë kputur fijet. Nuk e ka më George Sorosin që kësaj anije në mbytje t'ja zër vrimat. Por Rama është nisur në një rrugë pak thim drejt fundit të korrupsionit, sepse fundi i të korruptuarve duhet jetë dhe do të jetë vetëm burgu. Sa do të tentoj të pengoj qeverinë teknike, unë ju jap fjalën dhe ju siguroj se nuk ka asnjë rrugë ky vend për të patur një demokraci normale pa shkuar në zgjedhje normale. Ne jemi të vendosur të rrim për qeverinë teknike. Jemi të vendosur të vazhdojmë me mosbindjen civile. Jemi të vendosur që të ushtrojmë gjithë presionin tonë të nevojshëm për të realizuar këtë mision dhe jam i bindur që do ja dalim. Po mos harroni që tashmë nuk jemi vetëm. Nuk kemi kërkon përballë përveç Edi Ramës, se në këtë nismë demokratëve mungon tashmë George Soros. Zoti bekof Partinë Demokratike dhe të gjithë demokratët. Kam kënaqësinë të jap fjalën profesor doktor Sali Berishës.